Mund pasar 3 dita. Ishte me ting, kishin po këto. Jo me ting, nuk e di se po inaugurojnë një gjoh aty. Po ndrysim plaka pleq gjithë aty se. Po ishim let njerëz, a, dakor. Po ishim let, ishim let pa po prit më lla. Po ti ku trajti ti, prit më prit. Na iku pra se jemi në emision. Po ti ku në emision, po prit më lla, ne punje na po po ju po punoj, a ke mësuar? Nesër, ha, ishim let njerëz, pastaj. Ishim let njerëz aty ke pazarit gjithë to, lla, viu, viu, edhe ishin 3-4 kalamojt veqin aty, njëri është një pikë tit bendit që ka lokale duke pazarit, njëtë me Ardin, a ke mësuar? Nuk e njohim bendin, po nesër vazhdon. Po këtu janë PD-n historikisht. Ato kalamaj që o, ramaik, nanoik, e bëshin, nanoik, se kanë një gjunë për meme dhe për këtonë për internet, dhe ke përësysh. E dhe... Ane, gjithë të, mëse, aty vazhdoj ajo, s'nodhë i gjo, ke përësysh, po futën i bojnë i këto jo ati. Po, qa të bëjmë, këtë lëmëshin që the ti të bëjmë? Po jo më po boje pra kështu pra që kur të kenë një tingje gjona, kështu që futet gjas me i grup nga këto të kundra partisë, ke përësysh? Mirë, mirë, do e kemi parasysh. Ore, falë, qa punë e bënë ti? Kush, unë? Ti pra? Jo, nga, s'kam pomë... Skenarist, skenarist.